Dale, dale otra. Nani, mi bën mjek, mi bën të gjitha, më futen në të gjitha ato, të sa të bëjmë bërë grafira, skopira, kane. Më ke gjithë, po vazhdoj të vjenë një soj me marje mëndë, me dhimbje në, tu, në gjithë trupit. Ka, ka shumë vjenë, vetëm të kambe... lutë mos më pyetë. Ma ima, ti se po nga kohi një makina ti shkova, bëra filmin me ati, i thash mos ngarkoni, i thash se është malli i firmës time, i kompanisë time. Ju çfar biznesi keni? Un kam një biznes fabrikë rritateli, prodhoj rritateli. Po. Edhe jam administratori atje tek ajo punë. Mhm. Këta janë futur me forcë atje. Me forcë do të thonë jemi në proces gjyqësor me ta. Po është firma, është prona ime, është puna ime dhe janë, do të thonë flasin gjithçka në emrin tim. Mhm. Ata e morë me forcë, u futu me forcë. Sa veta ishën dhe kur ka ndodhur ngjarja? Vajti disa kohë që ka ndodhur kjo ngjarje, vajti që në gusht mos ka boj. Ju kur u dhunuat? Në unë jam dhunuar dje. Në qëfar ore? Me saktësi se di, po besoj nga ora 10 e gjysëm, diçka e tillë. Pash makinën atje, sepse është puna ime dhe biznesim. Pash makina ti, mora dhe telefon dhe u drejtova për të këpuna ti. U drejtova, kanë mërë një policë privat, i them do bi foto, bëj tha, pas ta i futa brënda. Nuk do futesh brënda, u futa brënda, i thash, nuk do më detyrosh, i thash që të mos futem dhe puna ime, i thash. U futa brënda, bëra foto, i them dhe tregtarit, shka komandë, i thash, që ke edhe në makinë, i thash. Nuk e shkarkoj, nuk më t'i gjoj. I them dhe atje të punëtorit atë të vlajt, atë që më dhunoj, i them, qarë bërë, i thash, mos shqitë malë, i thash, të firmës ti me i thash, se nuk e ke të ndem, i thash, mos e shqitë. Pash do i punën, e shqitë makinë, u largua makina, dërko u shkova në zyrë në të cilën punoja më parë, dhe ula në tavolinë. Aty vjenë zotria ky, që më dhunoj, e një se është një piburit. Më falë pak të qetësoj, po.